ti, botimit të cilat nuk ke pa me të filmike që janë të përmëndura në... Atere, ta, janë dy elementë. Partia Plecin Teknikalitet nuk pati numërues të parë dhe as sekretar të grupit të numërimit. Nëse Partia Plecin Teknikalitet pati vota shtesë, është problematike dy partive kryesore me numëruesit e tyre, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Sepse, në këto elementi bie që Partia Plecin Teknikalitet ka pasur vetëm një begatim pa shkak. Nuk ka pas asnjë element tjetër. Është aprovim i fortë. Begatim pa shkak. Për sa i përket, është vërtet. Për sa i përket, partitë tjera kanë përmyrë vjetë. Po e thua publikisht që ke përfituar pa drejtësisht, pa shkak. Ato vota që janë shumë shumë rënd. Sot 64 pranuan, pranuan që keni përfituar pa drejtësisht vota.